Për 11 vjet pati për zot shtëpi e shyqre Sylën. Ish krye prokurori i prokurorisë themelore në Mitrovicë mbajti këtë pozit për 3 mandate deri në fund të 2020-s. E krejt këtë profesion e la këtë fillim maj me që arriti pensionin. Ndër sfidat më të mëdha që Syla përmend tashti pasi përfundoi këtë mision është menaxhimi i komunave veriore ku krimi kishte kohë të bollshme të zhvillohej. Dukurit zbuten pak sa vetëm pas arritjes së marrëveshjes në Bruxelles me angazhim në Mitrovicë edhe të prokurorëve serb. Që nga shpallja e pavarësisë del në vitin 2017, mund të themi lirisht se ka qenë vështirë menaxhueshme pjesa veriore, dhe sigurisht që krimi ka qenë më i shprehur në këtë pjesë, për shkak të dinë edhe policia nuk ka mund ta kontrollojë tërë territorin komplet dhe njerin dhe mbërnjak që janë dy pikat kovitare me Serbinë, dhe ka qenë vështirë. Mirë po, me funksionim, me integrimin e prokurorëve, në vitin 2017, në fund vitit 2017, mund të themi se me që në vitin e parë, krimi ka rënë dikon për 30%. Para kësaj kohe, vendorët po punoni në objektin e zhvendosur në Vushtreqë nga 2009 pas presionit të strukturave serbe. E në atë kohë që themelorja njëj si prokurorie qarkut shënon edhe punën më të madhe të Sylës. Ka po të vratjeve dhe të grabitjeve të cilat kanë përfunduar themi edhe për kunder skepticitit madhë ndoshta dyshume ku kanë marrë njërë të denis e për djetë brug. Rastet nuk mund t'i veqoj me që thotë se fajtore që undoqen nga aj janë ende në përburgje. Veç punës në prokurorin themelore në Mitrovicë, Syla në 2015 një kishte mësyrë dhe krye prokurorit të shtetit. U rendit i dyti pas Aleksandër Ljumezit, ndonë se si që thot, ju bë padrejtësi të cilën se zgjati aq. Kam pas punë për një vot, po, atë vendime kam pas rëdhën gjukatën kushtetuse, pas ta jem të rriqur nga gara për arsyet të ndryshme. Në... Selat, jam të arsyet që ju kam bërë të një qenë nga kohë? Sinqerit me qenë të pun vetë një për herë të parë, arsyja ka qenë të ka qenë e pa mundur, në komisionin cili ka bërë përgjigjen e kryeqytetit shtetit në atë kohë të kalojë. Se ka ende grupacione në këshill prokurorial nuk e mohon, e madje thotë se vettingut një proces i domozoshëm sipas Sylës nuk do t'i shpotonin të gjithë. E them haptat, një numër i madh i tyre nuk meritojnë të punojnë sot asnjë prokurori as gjyqtor. Por dilem nuk ka edhe për ish kolegët. Unë kam bindjen që prokurorët e Mitrovicës të kalojnë vettingun. Të gjithë. Gjithë. Shyqëri Syla tashti kërkon që institucionet të rregullojnë statusin e gjyqtarëve e prokurorëve të pensionuar edhe për shkaqe financiare. Veti sa po pensionuarin nga një pagë prej 2389 euro, do të marë pension 90 euro.